Po e kundërsulmoi direkt Lubonjën, me që mendoi se argumenti im për modernitetin ishte argumenti i botës arabe, absolutisht është argumenti i botës perëndimore dhe civilizuar. Dhe po ja kthejmë me këtë kundërargument që frika e Lubonjës dhe njerëzve si Lubonja që të ngrihen nga toka, në bazë të psikologjisë dhe sociologjisë urbane, është frikë evolutive e njerëzit të kohës së shpellave që nuk i lejoi, nuk kishte qejf të largohen nga toka. Dhe prandaj dhe njeriu ka një fobi të ngrihet lart. Është instiktive ajo. Kështu që unë mendoj që njerëzit nuk duhet të kenë frikë të ngrihen nga toka. Unë për vete mendoj se është më mirë një kull sesa 4-5 pallate që zënë më shumë vend horizontalisht. Qytetet moderne dhe postmoderne do ngjiten drejt qieve. Po atje në Amerikë jetojnë në vila ata, më ata, ata që punojnë në Manhattan. Ti tani më quajte në botën arabe, unë po them, të quajte atë botës së vjetër dhe e ke, është normale, më njerëzit e kanë instiktive që janë të lidhur me tokën. Ke drejt, më ke drejt. Që fole për agroturizmin. Po duhet të shkëputemi nga toka, ke drejt. Po, unë kështu mendoj. Dakord. Kështu që unë të lash të thosh atë që doje ti dhe nuk u shqetësova. Unë po them këtë që mendoj unë dhe po të them frika jote dhe brezit tënd dhe njerëzve që mendojnë si ty, lidhet më pikërisht me këtë, është instinktive, evolutive. Unë të fola me ju, je një 20 vjeqë me që je edukuar në këto universitet, unë të fola me ju. Jo, më jo, ti më theku i ke bërë shkollën ti, unë të lash më gjithë kohë, se thash, ishtë person që ka vuajtë, nuk i kam problemën. Ti, kur i natë sotë, shplet me ti. Ta shi ideja është që kjo qytet, kjo realitet, ju, apo ty, do të të dëgjoj për aqë sa ke mundësi ti më, edhe unë. Do me thënë, ti do që të rrimë afër tokës, ti... Ore, mos më drejtojmë më ashtu. Kama po s'kam faj unë, në momenti që më quan të botës arabe, atëre unë po të quaj... Mos të quaj të thash është botë arabe që bënë kula sot. Argumentin e modernitetit... Nuk ndërtojnë e kula sot. Argumentin e modernitetit e solon. Nuk ndërtojnë sot kula. E, ore, marrë vesh unë, po të ndërtojnë kula, do apo s'do ti. Kula ndërtojnë a i sheku i Katarit. Dhe mos më folë mua si e di rama këtu se s'ke marrë po shtetit. Po ti qarë jeti. Jam djali i, jam djali i vjetër, nuk është argument moshe. Se kush është kush tani në kryshin debat që nuk në arrifare në këtë studio. Është argument primitiv, njeri u do pogrije drejtë qeve. Dhe publiku e di mirë se kush është kush tani edhe nuk e vlen të debat. Po që shkëta një ku e ke bërë shkollë një ore, ja. Kjo është, orë nga respekt për ty ore. Unë, i thash edhe enjët edhe parës të vja këtu, kam respekt dhe kam kënajsi të madhë të bëjt debat me ty. Po sigurisht me qërë të histori nga mbrava dhe të rrëshkë shumë. Oturit, luta. Jam 20 vjetë, nuk jam 20, po jam dhe aqë më tepër. Sa shumë? Po mirë pra tani, do nga bësh dhe moshën të një. Oturit, luta. Ta përcaktoj njëri moshën. Po e se po dhe, ti në smadë të qasua, po e se edhe 20 vjetë. Turi, nuk e kishe për ty. Po 20 vjetë, në moshë 20 dhe në 30 vjetë. Po se fajson ti logjime në këllove. Po mirë, mirë, se nuk t'eshe dhe t'izet, se nuk është me merit. Po pra, këto argumenta me ty si person, nuk të njohë fare, kupton ti, mua më vjen keq që rinia përfaqësohet nga njëri si ty, nëse do mendimin tim, kaq tani unë e mbyll këtë dhe kalon, lërë historinë. Nuk kanë asnjë vlerë, njëri do ngrihet drejt qieve. Në rregull, unë ngrih drejt qieve djalë, fluturosh lartë dhe më lartë. Po mi më të fluturojmë atje ku, atje ku të naqesh lindimi dhe modernitetin. E mbyllim tani, fluturovë dja lartë dhe më lartë, dhe do shikoj se ku do fluturovë. Ti asë allatë aty të agroturizmi.